Mirëmëngjes së gjithëve. Në studimin ton kryesor gjatë vitit nga letra e Romakëve, ne kemi vënë theksin kryesor, nëse mbani mend, besoj të kuptuarit më të thellë, më të madh të Ungjillit, të besuarit të Tij dhe njëkohësisht të jetuarit sipas Ungjillit apo jo. Dhe një nga vargjet kryesore që ne jemi përpjekur të mbajmë përmendësh, ne besoj mbani mend Romakëve 1:16 që është, në fakt thotë unë nuk kam tur për Ungjillin, sepse është fuqia e Perëndisë për shpëtim për cilin do që beson. Këtë verë, në fakt, ne do të nisim një seri të shkurtër, që ne kemi tituluar, në fakt, si që shikoni edhe në ekran, Fijet, Fijet e Ungjillit. Edhe është pikërisht sipas asaj fletushkës që ju tashmë keni marrë në dorë tuaja. Ideja është kjo, që ndërkohë që ne që gjatë vitit kemi qenë duke folur edhe një herë për besimin dhe jetuarit sipas Ungjillit nga letra Romakëve, një fushë e rëndësishme që besoj që ne kemi nevojë të rritemi si kish, është pikërisht të rritemi në ndarjen e Ungjillit me të tjerë në mënyrë pasionante, me njerëzit që janë rreth nesh në jetën tona, me njerëzit me cilët shkojmë në shkollë, jemi në punë apo kudo që ne jemi. Pra ne besojmë që apo jo, që Ungjilli është gjoja më e rëndësishme që ne na është dhënë, edhe për këtë arsye Ungjilli duhet të jetë mesazhi ynë kryesor që ne kemi për njerëzit si ambasadorë të Krishtit. Dhe ne vërtet si pleqë të kishës, ndërkohë që ne mlidhemi së bashku çdo javë dhe lutemi për kishën, lutemi për gjëra të ndryshme, ne kemi parë që vërtet siç thash pak më parë, një fushë që vërtet ne si kishë, gjithsesi li prej nesh, duke përfshirë edhe ne si pleqë, që ne vërtet kemi nevojë të rritemi, është ndarja e Ungjillit. Ne besojmë që ne flasim me njerëzit për shumë gjëra, nga më të ndryshmet, por nuk flasim me ta për Ungjillin. Le të drejtohem në këtë pyetje. Kur ishte hera e fundit që ne kemi ndarë Ungjillin me të tjerë, me njerëzit? A jemi duke drejtuar ne njerëzit tek Jezu Krishti? A jemi duke lutur për shpëtimin e njerëzve? Kur ishte hera e fundit që ju e ndatë Ungjillin me njerëzit? Ne mund të jemi të zënë brenda kishës, madje edhe jashtë kishës me shumë zëra, me shumë gjëra, falni, por pyetja kryesore edhe një herë është kjo: a jemi duke drejtuar njerëzit tek Jezu Krishti? Pra kjo është pyetja kryesore. Ne nuk po përpiqem tani, ne as unë nuk po përpiqem t'ju bëj juve të ndjeheni fajtor, as nuk përpiqem që ju, nëse jeni duke ndarë Ungjillin, të mburreni që ju po ndani Ungjillin. Por thjesht dua që secili prej nesh, të gjithë ne si familje besimit të kemi këtë gjë. Vëllezër dhe motra, Perëndia na ka shpëtuar neve, Perëndia ju ka shpëtuar juve me anë të kujt? Me anë të hirit të Tij, me anë të vdekjes, me anë të jetës, vdekjes dhe ringjalljes së Jezu Krishtit nga të vdekurit, dhe nëse ne besojmë që ky është mesazhi kryesor, atëherë nuk është ky mesazhi që ne duhet të përcjellim të tjerëve. Pra, pyetja që kam për ju është kjo: a nuk dëshironi ju që njerëzit e tjerë të besojnë tek Jezu Krishti? Dhe unë besoj që ju dëshironi, sepse ju nuk mund të jeni një ndjekës i vërtetë i Jezu Krishtit dhe të mos dëshironi në fakt që të drejtoni njerëzit e tjerë tek Jezu Krishti. Edhe mbase ju po pyesni me vete, dikush që është këtu po thotë, si mund ta bëj këtë? Si mund të bëhet qëllimi i jetës time ndarja e Ungjillit me të tjerët? Kjo është arsye në fakt ne që po e fillojmë dhe po bëjmë këtë seri vere të shkurtër, por përmes kësaj serie ne dua që ne fillojmë të mendojmë dhe të lutemi si ti drejtojmë njerëzit çdo ditë tek Krishti, tek Perëndia. Mesazhi i sotëm në fakt do të jetë ky, që e keni marrë besoj edhe në fletat që ju keni marrë buletinin bashkë me një fletë në mes, dhe mesazhi i sotëm është titulluar Vepra më të mëdha, nga Gjoni kapitulli 5 vargji 16 deri në 29, edhe mund ta hapni atje ndërkohë. Por çfarë do bëjmë është që mbas këtij mesazhi për 5 javë me radhë ne do të mendojmë së bashku për 5 fijet kryesore të Ungjillit. 5 fijet kryesore të Ungjillit. Kush është Perëndia, kush jam unë, çfarë ka të veçantë Jezusi, çfarë do të thotë ndjekësh Jezusin dhe pse është e rëndësishme pra të ndjekësh Jezu Krishtin. Çfarë do të bëjmë? Pra do të eksplorojmë së bashku Ungjillin, pra të gjithë këto komponente të rëndësishme të Ungjillit, dhe pastaj do të mendojmë praktikisht si ne mund të thurim këto fije ose këto pejë të Ungjillit në bisedat tona të përditshme, në çfarëdo lloj konteksti që ne jemi, kudo që ne jemi. Edhe thjesht një sharrim i vogël, këtë seri dhe këto materiale i kam marr
kam thënë që predikuesit gjithmonë marrin ha nga njëri tjetrit, nga një predikues dhe ungjëlltar i njohur David Platon, varet si e ka emrin në anglisht. Por ajo çfarë shpresoj dhe unë lutem është që Zoti do ta përdor këtë seri që ne së bashku të fillojmë me të vërtetë të ndajmë ungjillin me të tjerët dhe Zoti të na përdor neve pikërisht për këtë gjë që të i drejtojmë njerëzit tek Jezu Krishti. Besoj se kjo gjë do të ndodhë nëse ne gjithë së bashku jemi besnik në ndarjen e ungjillit dhe duke mbështetur tek Perëndia. Besoj që ju, ne gjithë së bashku si njerëz të Perëndisë, të mbushur me frymën e Shenjtë, duke ndarë ungjillin, ne mund me të vërtet t'i drejtojmë njerëzit tek Jezu Krishti dhe me të vërtet njerëzit do të shpëtohen. A kemi në besim që Perëndia mund të shpëtojë njerëzit? A është ungjilli me të vërtet fuqia e Perëndisë për shpëtimin për cilin do që beson? A besoni ju këtë? A kemi besoj që keni marrë secili prej jush nga fjetë ungjillit, që një gjë që duhet të sqaroj përpara se të kaloj me tutje, është që në pjesën e dytë, në këtë pjesën këtu do të gjeni një pjesë që është bosh, edhe aty çfarë unë do të rekomandoja është që vendosni 3, 5 ose deri në 10 personat që janë njerëzit më të afërt në jetën tuaj, që keni ndikim më të madh në jetën tuaj dhe filloni të luteni për shpëtimin e tyre dhe filloni të mendoni, okay, si do t'u aprçoj ungjillin atyre? Pra si do të ndaj ungjillin me ta? Pra letë e di që këtë gjë ua kam thënë edhe më parë kur e kemi nxjerr këtë fletushk, por mund të kemi harruar, mund pas të kemi vënë aq shumë ujë në zjarr për këtë gjë, por mendoj se ne duke bërë këtë gjë së bashku, të mbajmë përgjegjës njëri tjetrin, pra se si ne të ndajmë ungjillin me të tjerët. Tani, ju mund të jeni këtu për herë të parë dhe këto gjëra që ju po dëgjoni mund të duken pak të çuditshme për juve. Dhe ju mund thoni se si ju mund bëni një gjë të tillë pra çdo ditë pra të mendoni për këta njerëz ose të bëni këtë pra dikush mund thotë kjo gjë është e çuditshme. Ju në për herë të parë thotë kjo gjë mund të duket e çuditshme. Por supozoni për një moment bashkë me mua që nëse Perëndia i do njerëzit aq shumë, i do aq shumë sa që dha birin e tij të vdiste në kruq për mëkatet e tyre, që kushdo që largohet nga mëkati dhe nga vetja e tij dhe beson në Jezu Krishtin, ai do të ketë jetë të përjetshme në Perëndin. Nëse besojmë që vërtet ai do të ketë kënaqësinë e përjetshme në Perëndin, a do të mendonit ju që ne si lajmtarë të Jezu Krishtit, si ambasadorë të tij, a do të ishte një gjë që ne duhet ta ndanim për vete këtë mesazh? Besoj se nëse jeni këtu për herë të parë dhe besoni pra që ky është lajmi më i madh dhe më i mirë, a do donit prej nesh që ne ta mbanim këtë lajmë dhe mos u tregonim ne të tjerëve? Jo. Predikuesi që përmenda pak më herët shkruan kështu: do të ishte urrejtja më e madhe ta fshihnim këtë të vërtetë nga ju, dhe do të ishte dashuria më e madhe ndaj jush ta ndanim këtë të vërtetë me ju. Shpresoj dhe lutem që ju që jeni këtu për herë të parë, mbasi ju keni ardhur për herë të parë këtu dhe nuk e di pse mund të keni ardhur. Por vetë fakti që ju jeni këtu për herë të parë është shprehje dashurisë së Perëndisë për ju. Ju ka sjellë në vendin e të duhur ku ju mund të njihni dashurinë e Perëndisë, që Perëndia ju do juve dhe që ai do t'ju sjellë tek vetvetja e tij. Është vendi më i mirë që ju mund të jeni sot. Të njihni dashurinë e Perëndisë. Prandaj ju ftoj që të dëgjoni me vëmendje edhe ju nëse ndodheni për herë të parë. Tani, për ne që gjithë që jemi të krishterë, e di që ndarja ungjillit, jo për gjithë, por për shumë prej nesh, mund të jetë gjëja më e vështirë, mbase gjëja më sfiduese në tërë jetën tonë. Unë e di këtë, sepse nëse do të ishte e lehtë, shumë prej nesh do të ishim duke ndarë ungjillin, apo jo? Por në fakt, ne, realiteti është që nuk e ndajmë ungjillin. Dhe me të drejt, linë pytja pse. Pse ne, si ndjekës të, e kam dhe në ekran, pse ne, si ndjekës të Jezu Krishtit, si ndjekës të vërtet e Jezusit, pse ne nuk e ndajmë ungjillin me pasion dhe në mënyrë të vazhdushme. Dhe mendoj se një nga arsyet kryesore, në mos arsyet kryesore, është frika. Frika në forma nga më të ndryshmet. Ndryshe nga frika që hasin besimtarët në vendet ku përndiqen besimtarët, por kjo frikë çfarë është? Frika është se çfarë do të mendojnë të tjerët,
ose frika është çfarë do të thonë të tjerët, apo frika e mohimit, ose frika e talljes, frika e përqeshjes, ose frika e momenteve të vështira të bisedës, evitimi sa më shumë të jetë mundur i bisedave të sikletshme. Në marrëdhënie me njerëzit e tjerë, ne evitojmë shpesh përballjen me njerëz të tjerë, nuk kemi dëshirë që të flasim për momente të caktuara kur biseda bëhet e tensionuar. Nëse ka ndonjë gjë që çfarë do lloj gjëje që do ta bënte bisedën të tensionuar, ne më njëherë strukemi, më njëherë tërhiqemi nga ndarja e ungjillit. Ne i trembemi dhe largohemi apo jo? Vërteta është që mund të mendojmë për njerëzit ne që jemi në punë, me njerëzit që banojmë afër, pra me komshit, me njerëzit që jemi në shkollë, me këdo ku ne, do që ne jemi, duket që duam të flasim për ungjillin apo për çfarë ne besojmë apo pse shkojmë në kishë, duket si është biseda e fundit që ne duam të bëjmë me ta. Ose ne mund ta kemi bindur vetveten, ju mund ta keni bindur vetveten që shiko, a jeni dorëzuar, keni hequr dorë, është e pamundur, njerëzit nuk shpëtohen. Ose keni thënë, e kam ndarë një herë ungjillin me ata, nuk kanë ndërmend të dëgjojnë ungjillin ata. Por më dëgjoni pak vëmendje. Arsyeja kryesore pse ne po e bëjmë këtë seri është që t'u tregoj, pra së bashku të shikojmë që ndarja ungjillit nuk ka pse të jetë kaq gjë e vështirë. Pra nuk është synuar të jetë një bisedë tensionuar. Por dua që të shikojmë së bashku sot që ndarja ungjillit të jetë bisedë më së natyrshme në jetën tonë të përditshme. Edhe ju më thoni, s'është e mundur kjo gjë. Le ta shohim së bashku. Mos më hiqni vizën që në fillim. Më jepni mundësinë nga fjala e Zotit që mund ta shikojmë pak ndryshe. Këtë mëngjes kam dëshirën në fakt që ne pikërisht të arrijmë këtë së bashku që nga Gjoni kapitulli 5, përse që kemi hapur atje, edhe me qëra fjala sot do të përqendrohemi te Gjoni kapitulli 5 dhe te disa kapitujt e Gjoni, kështu që rrini te Gjoni, mos u largoni nga Gjoni. Dhe ajo gjë që unë dua t'ju tregoj si gjëra kryesore është kjo. Kam dëshirë t'ju tregoj që bisedat tona të natyrshme për ungjillin të jenë rrjedhimi i natyrshëm i marrëdhënies tonë të mbinatyrshme me Atin dhe me Birin përmes Frymës së Shenjtë. Le të shikojmë së bashku pra tash. Gjoni kapitulli 5, vargje 16 deri në 29. Por përpara se në fakt të lexojmë këtë vargje, më lejoni pak t'ju kujtoj kontekstin e këtij kapitulli. Mani mend që Jezusi shëron një njeri të paralizuar për një kohë të gjatë. Ky njeri nuk kishte ecur në fakt për 38 vjet dhe Jezusi thot atij, "Merre vigun tënd dhe ec." Vigun e ka fjalën për atë që shtroi atë ti dhe thuhet ai u bind Jezusit dhe filloi të ecte. Tani na thuhet që kjo gjë ndodhi ditën e Shabatit, ditën e shtunë. Edhe këtu është momenti mendojon që më çuditshëm i njerëzve fetar. Nuk e dihen se e keni dëgjuar ndonjëherë, njerëzit fetar janë njerëzit më çuditshëm në botë. Unë mendoj se fetarët janë njerëzit më të ligj në botë. Nuk e di se besoni jo, që nuk e njohin Krishtin. Edhe shikojeni nga konteksti. Njerëzit që nuk e njohin Perëndin. Edhe shikoni çfarë ndodh. Disa drejtues fetar e pan këtë njerëz duke ecur me krevatin e tij dhe i bërtitën që po e bën të këtë gjë ditën e shtunë. Ky njeri e ktheu shikimin drejt tyre dhe tha: "Mësuesi që më shëroi më tha: Merre vigun tënd dhe ec." Dhe me qira fjala, ta fetar as nuk e kishin vënë re që ky person që kishte qenë ulok për 38 vjet nuk ishte ecur. E vetmja gjë që mund thon këta fetar është ke shkelur të shtunën. Ti nuk duhet të mbash mbi kurrizin tënd ditën e shtunë vigun. Dhe asë nuk e vunë re që aji ki po ecte. Dhe vënd që thoshin lavdi Perëndis që ti po ecën, këta njërës fetare, vetëm e gjë që mund thonë është, e di shfar? Ti duke shkelu ligjin e Perëndis. Ti nuk duhet punosh ditë në shtunë. Edhe aji i tha që, shiko tha, nuk e bëra unë, më shëroj Jezusi, më mësusi. Me që ra fjala, asë ditë në shtunë ti nuk duhet shëroesh. Imaginoni dot? Njërzit, nuk e kam fjalën me njerëz fetar, mos më keq kuptoni. Njerëzit mëkatar që nuk e njohin Perëndin. Mos më keq kuptoni. Dhe çfarë ndodh? Le të shohim më tutje pikërisht nga vargu 16 deri në 29, le të lexojmë së bashku vargjet që vijnë më mbrapa. Gjoni 16, ju besoj keni hapur, unë s'e kam hapur akoma, ose do të lexoj nga faqja që kam përpara. Shikoni, le të lexojmë ato së bashku. Për këtë ju dend e përndiqnin Jezusin dhe kërkonin ta vrisnin. Pra pikërisht për këtë sepse shëronte njerëzit ditën e shtunë.
sepse bënte këto gjëra të shtunave. Por Jezusi u përgjigj atyre: I madh vepron deri më tash, edhe unë veproj. Për këtë juden kërkoni edhe më tepër ta vrisnin, sepse jo vetëm që shkelte të shtunën, por edhe thoshte se Perëndia ishte ati I vet, duke e barazuar veten me Perëndin. Atëherë Jezusi u përgjigj dhe u tha atyre: Në të vërtetë, po ju them se biri nuk mund të bëjë asgjë për vetvetes, përveç asaj që sheh se bën ati. Gjërat në fakt që bën ati I bën po ashtu edhe biri, sepse ati e do birin dhe I dëfton gjithçka që bën vet. Dhe do t'i ftoj vepra më të mëdha se këto, që të mrekulloheni. Në fakt, ashtu si ati ringjall të vdekurit dhe u jep atyre jetën, po kështu edhe biri u jep jetën kujdo që do, sepse ati nuk gjykon asnjë, por gjithë gjyqin ja dha birit, që të gjithë ta nderojnë birin ashtu siç nderojnë atin. Kush nuk e nderon atin, nuk e nderon atin që e ka dërguar. Në të vërtetë po ju them, ai që dëgjon fjalën time dhe beson atë që më ka dërguar, ka jetë të përjetshme, dhe ai nuk vjen në gjyq, por ka kaluar nga vdekja në jetë. Në të vërtetë po ju them, po vjen ora, madje ka ardhur, kur të vdekurit do të dëgjojnë zërin e birit Perëndis, dhe ata që e kanë dëgjuar do të jetojnë, sepse sikurse ati ka jetë në vetvete, kështu ja ka dhënë edhe birit të ketë jetë në vetvete. Dhe ja ka dhënë gjithashtu autoritet të gjykojë, sepse është biri I njeriut. Mos u mrekulloni për këtë, sepse po vjen ora kur të gjitha ata që janë në varre do ta dëgjojnë zërin e tij dhe do dalin prej tyre, ata që kanë bërë të mira në ringjalljen e jetës dhe ata që kanë bërë të liga në ringjalljen e dënimit. Si fillim fare dua që shikojmë ne së bashku puna e atit dhe e birit. Shpresoj që ne do të ecim pak me kohën, por çfarë dua që të shikojmë është që në mes të kësaj mbrojtje të mrekullueshme të hyjnisë së Jezu Krishtit, qëndron fshehur tabloja e punës së atit dhe të birit së bashku. Tani pyetja është çfarë lidhje ka ose çfarë lidhje kishte Jezusi Perëndia bir me punën e Perëndis at, ndërkohë që Jezusi pra ishte në tokë. Dua që të dallojmë në fakt 6 të vërteta kryesore bazë nga ky pasazh dhe do t'i shohim shpejt. Së pari mbi të gjitha, shikoni me vëmendje, Jezusi e dinte që Perëndia po vepronte, po punonte. Vinë rejë në vargun 17, thot, I madh vepron deri më tash, madje edhe në shabat, të shtunën, në një dit pushimi, shiet qartë që Perëndia vepron punon, për ndryshe, universi do të shkërmoqej, apo jo. Dhe ai po kujdeset pas njerëzve të ti, po kujdeset për njerëzve të ti, dhe dit pas dite, çfarë po bën Perëndia? Perëndia po vepron duke I sjell njerëzit te vetja e ti, dhe kështu që Jezusi thot, kështu, I mat po punon për kthimin e njerëzve të vetja e ti, po kështu, edhe unë po punoj në të së bashku, thot, në kthimin e njerëzve tek ai. Jezusi thot, unë thjesht po bëj atë çfarë shoh që bën ati im. Çfarë bën Jezusi, nuk vjen nga vetja, por nga vjen. Ati e nis punën dhe biri bashkohet punës së atit. Pra kjo është pika e parë, le të ecim shpejt. Pika e dytë, pra e vërteta e dytë e rëndësishme. Jezusi e dinte që pa atin ai nuk mund të bënte asgjë. Interesante apo jo? Biri I Perëndis nuk mund të bënte asgjë pa atin. Dhe shikoni vargun 19. Në të vërtetë, po ju them se biri nuk mund të bëjë asgjë për vetvetes, asgjë. Prindërit çfarë thonjë e mahnitse e mrekullueshme nga Perëndia bir. Çfarë do thotë? Që Perëndia bir, biri përcisht I varur nga ati, aq më tepër ne. Apo jo? Kjo është theksuar në fakt në mënyrë të vazhdueshme për gjatë Ungjillit sipas Gjonit. Edhe po te Gjoni 5:30 mund ta shikoni vet aty, vargu 30 Jezusi përsëri thot: "Unë s'mund të bëj asgjë nga vetja ime, asgjë." Mos e humbisni këtë. Mos ju shpëtoj kjo. Kjo e vërtet është, si thuash edhe një herë, është një vërtet kaq e madhe, diçka tepër e madhe. Puna e Jezusit varet krejtësisht nga kush? Nga puna e Atit. Ai asnjëherë nuk veproi në mënyrë edhe një herë të pavarur nga Ati. Nuk bëri asgjë dhe nuk mund të bënte asgjë. Ai u var krejtësisht nga Ati. E mrekullueshme apo jo? Por ju më thoni si funksiononte kjo? Le të kalojmë tek vërteta e tretë. Shikoni vargun 19. Në të vërtetë po ju them se biri nuk mund të bëjë asgjë për vetvetes, dhe shikoni çfarë thotë. Përveç asaj thotë që sheh se bën Ati. Vargu 20. Ati I dëfton gjithçka që bën vet. Pra çfarë do thotë kjo? Jezusi shikonte dhe dëgjonte për të mësuar ku dhe si Ati po punonte. Dhe këtë shohim të ilustruar përgjatë ungjive. Por mbani mend,
Kur Jezusi la gjithçka dhe shkoi te gruaja samaritane. Pse shkoi atje? Sepse ati po punonte tek gruaja samaritane. Pse tha Jezusit korrat janë të mëdha? Po s'ka njerëj kush t'i korr, sepse ati po punonte. Ose kur takoi atë gruan që shëroi përsëri, apo kur shikojmë që takon Zakeusin. Zakeu në sinë shkurtër që nuk e shikonte dot Jezusin, ishte ngjitur mbi pemë, edhe i tha: "Zakeus, unë tha, do vi sot të shpia jote, do ha dark me ty, dhe pse me ndoni?" Çfarë tha Jezusi? Shpëtimi ka ardhur në shtëpinë e këtij njeriu. Pse? Sepse ati tashmë punonte te Zakeusi. Jezusi u bashkua punës së atit. Jezusi po shikonte dhe po dëgjonte për të mësuar ku dhe si ati po vepronte dhe thjesht bënte atë çfarë bënte ati. Edhe ajo çfarë ne shikojmë është që Jezusi vepron në sinkronizim të plot, të varur me atin, në gjithçka që ai bën edhe thot. Te Gjoni 5, mbani mend gjithashtu që ai kishte lënë gjithçka për të ardhur pikërisht te ky njeri që ishte paralelizuar për 38 vjet, që nuk shoqëroi askush me të, dhe ai çfarë bëri? Erdhi që ta shëronte. Pse? Sepse ati po punonte tek ai. Aty e drejtoi ati. Le të kalojmë tek e vërteta katërt e mrekullueshme që ne shikojmë është Jezusi ju bashkua atit kudo dhe sido që po vepronte ati. Në fund të vargut 19 çfarë shikojmë? Lexojmë këtë. Gjërat në fakt që bën ati i bën po ashtu edhe biri. Ju lutem mbajeni tek Roma, tek Gjoni kapitulli 5. Dhe pikërisht pak më përpara tek kapitulli 4 i Gjonit Jezusi çfarë ka thënë? Jezusi ju ka thënë dishepujve një gjë tepër të mrekullueshme, që në fakt do të jetë e jona, gjithashtu si bitë e Perëndisë ndjekës e Jezu Krishtit. Ai thotë kështu: "Ushqimi im është çfarë? Të bëj vullnetin e atij që më dërgoi dhe të kryej veprën e tij." Pra Jezusi thotë gjithçka që unë bëj, është bëj sipas vullnetit të tij që më dërgoi dhe kryej veprën e tij. Pastaj dëgjoni pak vëmendje, te Gjoni 12:50 thotë kështu: Jezusi përsëri: "Gjërat pra që unë them unë, i them ashtu siç më ka thënë Ati." Pastaj të Gjoni 15:10 që lexoi Beni pak më herë, sikurse unë i kam zbatuar urdhërimet e Atit tim, pra kam bërë gjithçka që më thot Ati. Çfarë do thot kjo? Çfarëdo që thoshte Ati, bënte biri. Çfarëdo që thoshte Ati, bënte Jezusi. Thoshte Jezusi. Ose të Gjoni 12, Jezusi po shkonte drejt kryqit dhe ai thot kështu: "O At, më shpëto nga kjo orë." Por edhe ai thot: "Por për këtë unë kam ardhur në këtë orë." Përse? I po shkon drejt kryqit, thot: "Jo vullneti im, thot, por vullneti ju të bëft." Pra Jezusi u bashkua Atit kudo dhe sido që po punonte Ati, madje edhe kur Jezusi do t'i kushtonte jetën e tij. Çfarë mëson kjo? Ne ndjekim Perëndin edhe sikur t'na kushtoi jetën tonë, sepse është gjoja më e mirë, është vullneti, nëse është vullneti i Perëndis. Nëse është vullneti i tij. A nuk është që ne si budallin futemi në mes të problemeve, por po them nëse është vullneti i tij. Ky ishte vullneti i Perëndis që Jezusi të vdiste në kryq. Kjo na çon neve te vërteta e pestë. Jezusi e dinte që Ati e përfshinte Jezusin në punën e tij, sepse Ati e donte birin. Shikoni në vargun 20. E keni edhe në ekran. Sepse Ati e do birin dhe i dëfton gjithçka që bën vet. Shikoni afërsinë. Ne mendojmë zakonisht për dashurinë e Atit për botën, të Gjoni 3:16, por duhet mbajmë mend një gjë të rëndësishme. Dashuria kryesore dhe parësore e Perëndis është për birin e tij. Fjala greke këtu për dashuri është phileo, miqësi, dhe kjo është e dukshme përgjatë Ungjillit sipas Gjonit. Te Gjoni 6:57, Jezusi thotë kështu: "Unë jetoj për shkak të Atit." Te Gjoni 8:38, Jezusi përsëri thotë: "Unë flas çfarë kam parë te Ati im." Te Gjoni 10:30, "Unë dhe Ati jemi një." Ati i tregon dashurinë e tij birit, si duke i shfaqur vetveten e tij plotësisht birit në gjithçka. Kjo nuk është një marrëdhënie si thua midis zotërisë edhe skllavit, apo një marrëdhënie midis punëdhënësit dhe punëmarrësit, por është një marrëdhënie dashurie e vërtetë dhe e plotë që Ati i zbulon gjithçka birit. Dhe ky është si thua Ati dhe biri duke punuar së bashku brenda Trinitetit. Tani, kjo na çon tek e vërteta e fundit të 6. Nuk e di pse kemi dalë tek na mungon e 6-ta, po e keni 6-ën e keni në fletën tuaj. Jezusi e dinte që puna e Atit në të kishte rrëdhime të përjetshme.
Po të shikojmë me vëmendje vargjet që mbetën dhe që nga kapitulli 5, Jezusi flet se si ai i ringjallë të vdekurit dhe u jep jetë atyre. Jetë të përjetshme. Ai e ka caktuar thot birin si gjykatësin e të gjithëve dhe kushdo që dëgjon fjalët e Jezusit do të ringjallet, do të ketë jetë të përjetshme me Perëndin. Çfarë do thot kjo? Pra kushdo që i beson Jezusit nuk do të gjykohet përjetësisht, por do të jetë përjetësisht me Perëndin. Dhe çfarë do thot kjo? Përjetësia juaj dhe përjetësia ime varen në mënyrën se si ne i përgjigjemi punës së Perëndis në birin, me birin dhe përmes birit. Jezusi e dinte që puna e Atit kishte rrjedhime të përjetshme. Pra çfarë kemi parë? Kemi parë pra 6 vërteta të rëndësishme të mëdha. Por le të shikojmë tani një vërtet paralel që shkon me këtë. Puna e frymës së shenjtë të Perëndis tek i krishterë. Tani, sigurisht që ky pasazh çfarë ka në vetvete? Ky pasazh përmban në mënyrë të veçantë dhe qartë marrëdhënien midis Atit dhe Birit në Trinitet. Perëndia është një i vetëm, por At, Bir dhe Frymë e Shenjtë të tre në një person, në një qenie të vetme, Perëndia i përjetshëm. Tani, çfarë duhet të bëj është kjo gjë që duhet të bëj atë lidhjen midis punës së Atit dhe Birit, dhe punës së Frymës së Shenjtë tek jeta e të krishterit. Duhet të tërheq një paralele. Tani, në fillim kjo mund duket si shumë ose diçka që nuk duket në tekst, por ndërkohë që ne do ta shikojmë me vëmendje, kjo do dalë më shumë në paqë që kjo është e vërtetë. Thjesht më ndiqni pak me vëmendje. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që marrëdhënia e Atit dhe Birit ka rrjedhime të mëdha për të kuptuar, pra punën e Frymës së Shenjtë në ne dhe përmes nesh. Pra kjo është vërteta themelore. Edhe shikoni, ju lutem pak te Gjoni 5:20. Shpresoj që keni hapur Biblën atë. Do të shikojmë disa vargje me shpejtësi. Sepse Ati e do Birin dhe i dëfton thotë gjithçka që bën vetë dhe do t'i dëftoj vepra më të mëdha se këto që të mrekulloheni. Tani, një pyetje që kam unë është kjo. A ka një vend tjetër ku e shohim Jezusin që flet në një mënyrë të tillë të ngjashme? Ka një vend tjetër dhe Jezusi pikërisht flet kur ai do të shkonte drejt kryqit dhe ai po fliste me dishepujt e tij, po fliste që nuk do t'i lindte vetëm dhe do të dërgonte një person tjetër, do dërgonte Frymën e Shenjtë. Tani le të shkojmë tek Gjoni kapitulli 14 vargu 10. Shpresoj që mund ta hapni atë Biblën, te Gjoni 14:10. Dhe duhet kuptojmë këtë gjë, nuk po them që tani marrëdhënia jon me Atin është një lloj me marrëdhënien ton, marrëdhënia jon me Atin. Pra marrëdhënia, më falni, e Birit me Atin, lloj me marrëdhënien e jon me Atin, sepse ne nuk jemi Biri i përjetshëm i Perëndis dhe as nuk jemi Perëndi. Pra thjesht ka një paralelizëm aty. Te Gjoni 14:10 shikoni çfarë thotë Jezusi. Përdor gjuhën ngjashme, a nuk beson se unë jam në Atin dhe se Ati është në mua? Fjalët që po ju them, nuk i them nga vetja, Ati që qëndron në mua është ai që bën veprat. Pastaj shikoni çfarë thotë tek Gjoni 14:12. Në të vërtet po ju them, do hesim pak shpejt, ju lutem ndiqim pak vëmendje tek Gjoni kapitulli 14, 16 dhe 17. Shikoni tek vargu 12. Në të vërtet po ju them, kush beson në mua do të bëj edhe ai veprat që bëj unë, madje do të bëj edhe vepra më të mëdha se këto, sepse unë po shkoj tek Ati. Pra shikoni çfarë po thotë Jezusi. Unë kam bërë veprat e Atit mbi tokë, por ju thot dishepujt e mi, ju do të bëni akoma më vepra më të mëdha se sa veprat që unë kam bërë në tokë. Çfarë thonjë mrekullueshme apo jo? Po ju më thoni, pse dhe si mund të bëj Jezusi një thonjë të tillë? Dëgjoni arsyetimin e tij. A i thotë kështu, unë po shkoj ku? Po shkoj tek Ati. Pse është kjo rëndësishme? Sepse, kur Biri shkon tek Ati, kush vjen? Vjen Fryma e Shenjtë. A i do të dërgoj Frymën e Shenjtë të banoj të krishterët që është një ngushëllues tjetër, që është Krishti vetë që banon të krishterët. Shikoni Gjonin kapitullin 14 përsëri, vargjet 15 dhe 17, shikoni çfarë thotë. Nëse më doni, zbatoni urdhërimet e mia. Dhe unë do t'i lutem Atit, dhe çfarë? Ai do t'ju jap një ngushëllues tjetër,
që do të qëndrojë përgjithmonë me ju frymën e së vërtetës që bota nuk mund ta marrë sepse nuk e sheh dhe nuk e njeh, por ju e njihni sepse qëndron me ju dhe do të jetë në ju. Shikoni pastaj vargjet 25 deri 26. Ju kam thënë këto gjëra ndërkaq që jam me ju, por ngushëllusi, fryma e shenjtë që Ati do të dërgojë në emrin tim, do t'ju mësojë çdo gjë dhe do t'ju kujtojë të gjitha që ju a thash. Pastaj shikoni tek hapeni pak dy faqe më tutje sa do që mund të jenë në Biblën tuaj, të Gjoni 16:5 deri 18 thotë kështu. Por unë tani po shkoj tek ai që më ka dërguar dhe askush nga ju s'po më pyet ku po shkon. Madje për shkak se ju thash këto gjëra, trishtimi e ka mbushur zemrën tuaj. Megjithatë, unë ju them të vërtetën, është mirë për ju që unë të shkoj, sepse po nuk shkova unë, nuk do të vi tek ju ngushëllusi, por po shkova, unë do t'ja dërgoj dhe kur të ketë ardhur, ai do të bind botën për mëkat, për drejtësi dhe për gjykim. Pastaj shikoni vargje 13 deri 15 të kapitullit 16. Por kur të vi ai, thot fryma e së vërtetës, ai do t'ju prinë në çdo të vërtetë, sepse ai nuk do të flasë nga vetja, por të thotë gjithë ato që ka dëgjuar dhe do t'ju kumtojë gjërat që do të vinë. Ai do të më përlëvdojë, sepse do të marr prej meje dhe do t'ju kumtojë të gjitha gjërat që Ati, më falni, të gjitha gjërat që ka Ati janë të mia. Për këtë ju a thash se ai do të marr prej times, prej simes dhe do t'ju a kumtoj. Shikoni në fund fare tani, kaloni një kapitull me tutje, Gjoni 17 vargu 20 deri 23. Tani unë nuk lutem vetëm për ta, por edhe për ata që do të besojnë në mua me anë të fjalës së tyre, që të gjithë jenë një, ashtu si ti o Atë jenë në mua dhe unë në ty. Dhe ata që janë një në ne, që më falni, edhe ata që janë një në ne, që bota të besojë se ti më ke dërguar dhe unë ua kam dhënë lavdinë që më ke dhënë, që ata të jenë një, ashtu si ne jemi një. Unë jam në ta dhe ai në mua, që të jenë të përsosur në unitet dhe që bota të njohë që ti më ke dërguar, që ti më ke dërguar dhe që i ke dashur ashtu si më ke dashur mua. Tani ja shikoni këtë kaq gjë të mrekullueshme. Kjo marrëdhënie midis Perëndis Atë dhe Perëndis Birë që ne kemi parë të Gjoni kapitulli 5 ka si qëllim që të reflektohet, realizohet dhe përjetohet në marrëdhënien tonë me Perëndin Atë dhe Perëndin Birë përmes frymës së shenjtë. Pra kjo është e mrekullueshme. Ndiqni këtë. Jezusi çfarë dëshiron? Jezusi dëshiron që ne të punojmë të dhe me Atin si përmes frymës së shenjtë në të njëjtën mënyrë si biri punoj me Atin. Jo vetëm në të njëjtën mënyrë, por dëgjoni pak vëmendje. Ai thotë, ju të bëni akoma më shumë vepra të mëdha se çfarë kanë bërë unë mbi tokë. Imagjinoni dot? Ne të bëjmë vepra më të mëdha se sa Jezusi ka bërë mbi tokë. A mund ta besoni ju këtë? Perëndia na përfshin neve, ju përfshin juve në punën e Tij ashtu siç përfshiu Jezusin në punën e Tij. Ka paralele të qarta midis punës së Perëndis Atë dhe Perëndis Birë dhe punës së frymës së shenjtë në ne, në marrëdhënien tonë me Perëndin Atë dhe Birë në jetën tonë të përditshme. Çfarë ndryshon kjo? Ndryshon çdo gjë në mënyrën se si ne ndajmë Ungjillin, në mënyrën se si e kuptojmë ndarjen e Ungjillit dhe në mënyrën se si ne ndajmë vetë Ungjillin. Çfarë duhet bëjmë kur ndajmë Ungjillin? Tani, di që koha ka ecur, ka fluturuar për arsye ndryshme, por paralel me këto gjashtë të vërteta që kemi parë, kam dëshirë të inkurajohemi së bashku me gjashtë nxitje kryesore, edhe do t'i kalojmë shumë shpejt, sepse e di që kemi edhe kohën e darkës Zotit. Por lutem që këto nxitje që ne do të shikojmë, do t'i përdorim ata në këtë javë, në javët që do të vinë, edhe sot, kudo që ne shkojmë, kudo që jemi në dyqan duke blerë diçka, jemi te berberi apo kudo që ne jemi, të mbajmë mend që Ati po punon edhe biri dhe ai do që të na përfshijë neve në punën e Tij, në kthimin e njerëzve tek vetvetja. Kjo është ideja kryesore që dua të përcjell te ju. Le të shohim tani shpejt këto gjashtë nxitje për të ndarë Ungjillin. E para, jeni në dieni çfarë? Perëndia është duke vepruar në jetët e njerëzve rreth jush, rreth nesh. Ati po vepron. A e besojmë neve këto? A besojmë që Perëndia po punon pikrisht rrotull njerëzve kudo që ne jemi? A e besojmë që Perëndia po punon kudo që ne shkojmë? Kjo është një vërtetë në fakt inkurajuese, dhe kur ne mendojmë të ndajmë Ungjillin, një nga pengesat që ne hasim, cili është? Ne hasim pengesë si ta nisim bisedën, si të fillojmë të ndajmë Ungjillin. Por çfarë duhet të mbajmë mend? Le të mbajmë mend këtë vërtetë të madhe që
Ne nuk nisim asgjë. Po kush e nis? E nis ati. Ne thjesht i bashkohemi atit në punën e ti përmes frymës së shenjtë. Jezusi nuk, mbani mend që Jezusi nuk nisi asgjë, por ishte ati që tashmë vepronte dhe u bashkua biri. Pra, më dëgjoni pak, ju lutem, më dëgjoni pak vëmendje. Po sikur ta dim edhe ne të besojmë këtë gjë, pikërisht që Perëndia po punon rreth njerëzve që ne i shohim çdo ditë. Po sikur kjo të jetë pikërisht pika fillestare, starti i ndarjes së ungjillit me të tjerët. Ndarja e ungjillit nuk është përpjekja ime, por ne i bashkohemi punës së Atit dhe të Birit përmes frymës së shenjtë. Dhe me anë të frymës së shenjtë, pra bëjmë këtë punë. Pyetja është kjo: a mund të themi që Perëndia dëshiron që dhe ne ta shohim çdo ditë në këtë mënyrë? Mbase ne nuk e kemi idenë që ai po bën gjëra të caktuara në jetën e njerëzve ku ne jemi rrotull. Mbase Perëndia i ka çuar këta njerëz pikërisht në rrugën tonë, arsye pse po ne i takojmë që ata të dëgjojnë ungjillin. Arsye pse ne banojmë afër këtyre njerëzve është që të dëgjojnë ungjillin. Kjo ka qenë mënyra se si e kanë parë dishepujt e Krishtit dhe se si e ka parë kisha për 2000 vjet. Pra nuk është një përpjekje jona për të bërë diçka, por thjesht i bashkohemi Perëndis në atë çfarë ne bëjmë me Perëndin. Pra edhe një herë, pikat e tjera do të kalojmë shumë shpejt, por duhet të kapim bazën. Ndarja e ungjillit fillon në këtë mënyrë, në mënyrë fundamentale, me besimin çfarë? Që unë besoj që Perëndia po punon në jetën e disa njerëzve. Mua nuk më duhet të jem personi që do nis të flas me ta, të bëj diçka tek ata. Perëndia tashmë ka nisur punën e tij, thjesht ne duhet i bashkohemi punës së Perëndis në atë çfarë po bën Perëndia atë dhe birë përmes frymës së shenjtë. Mbaj mend që kisha ndarë ungjillin shumë kohë më parë me një person, edhe një herë ftova në kishë edhe nuk po besoja që ai do të vinte në kishë, por çudi tha, po do vinë nesër në kishë. Edhe erdhi. Edhe një për çfarë? Qëndroi për disa kë një kohë të gjatë në kishë dhe një ditë më morën telefon dhe tha, "A mund ta ndash edhe një herë me ungjillin me mua?" E nda ungjillin atë, ajo shpëtua dhe është sot mes nesh. Nuk do t'ia përmendem. Në fakt, s'është sot këtu, për çudi. Do të thotë që është mirë. Por le të shkojmë më tutje, pra, nxitja e parë cila është? Pra mbani mend, Perëndia është tashmë duke vepruar në jetën e njerëzve rreth nesh. Së dyti, i gatshëm, Perëndia dëshiron të të përfshi ty në punën e tij. Pastaj, do t'i kapërcej këto sepse di që koha ka nuk kam kohë më që t'i shpjegoj këto. Së treti, rrezgjuar, shikoni dhe kërkoni për prova të punës Perëndis. Kur jemi duke biseduar me dikën në një kafe, apo përflasim për gjëra më të ndryshme, përflasim për sportin, për jetën, për gjërat e vështira gjithmonë, momenti kur ne shohim që gjërat po vështirësohen, në atë moment ne duhet besojmë që Perëndia po punon në jetën e tij. Dhe ne nuk jemi ai që duhet të nisim diçka. Pra, shumë njerëz pyesin kështu, si ta bëje këtë, si ta dëgjoj zërin e Perëndis, si ta shikoj punën e Perëndis, pra si ta kuptoj këtë gjë? Pra si mund ta kuptoj? Duhet të ndalem pak në këtë pikë. Pra si mund ta kuptoj dhe të shikoj për provat punës Perëndis? Kur ju merr një person i dashur ju në telefon, nuk besoj se i thoni kur i merr gruaja për shembull, "Alo, kush je?" Apo jo, nuk i thoni besoj ashtu. Por një herë kuptoni që është bashortja juaj. Apo është kur ju merr fëmia në telefon ose kur shkoni në shtëpi, edhe shikoni një rrëmuj të tërë që është bërë me Lego ose bërë me gjë. Menjëherë kuptoni që puna e kujt është ajo gjë. Unë e kalamaj, apo jo? E njëjta mënyrë është edhe me Perëndin. Mendoni pak për marrëdhënien me Perëndin. Më shumë e njihni fjalën e Perëndis, më shumë e dalloni zërin e tij, më shumë kaloni kohë në praninë e tij, më shumë kaloni kohë në fjalën e tij, më shumë do të jeni në gjendje të kuptoni në jetën e përditshme, të dëgjoni zërin e tij, pra të bindeni me anë fjalës së tij, si po punon Perëndia dhe çfarë po bën Perëndia. Prandaj është e rëndësishme që ne vetë të kalojmë kohë çdo ditë në fjalën e Perëndis, që kur të vi puna në jetën e përditshme, të dallojmë punën e Perëndis, si vepron Perëndia dhe çfarë bën Perëndia. Le të kalojmë tek e katërta, jika aktiv. E rëndësishme është që kjo kërkon të sakrifikojmë agendën ose kohën tonë për t'u bashkuar Perëndis kudo dhe sido që ai po vepron. Duhet të rregullojmë agendën tonë. Mbase duhet ta bëjmë agendën tonë kryesore
përpjekin për prioritare të kohës tonë me njerëzit të bashkëpëtuar. Më vjen keq ta them, por shpesh herë kam frikë se nëse krishter rrim me të krishterë dhe vetëm me të krishterë ose punojmë vetëm në organizata të krishtera dhe kemi vështirë punojmë në botë. Jo, ne duhet ta ndjekim Krishtin në botë. Edhe kërkon sakrifikimin e jetës tonë, agjendës tonë për shpëtimin e njerëzve. Këtë bëri Jezusi. Ku jemi? Pesa. Manitu, mban mend që Perëndia ju ka përfshirë në punën e tij, jo sepse ai ka nevojë për ju, por sepse ai ju do. Mendoni këtë gjë. Perëndia nuk ka nevojë për ju. Perëndia nuk ka nevojë që që ju të ndani ungjillin. E kapët këtë? Perëndia mund ta shkruajë ungjillin në re. Perëndia mund të përdorë gjithçka, por e dini çfarë? Ai ju do juve. Ai ju do juve, dhe ai do t'ju përfshijë juve, ashtu siç përfshiu birin e tij, që ai tha: gjithçka që bën ati, bëj dhe unë. Pse? Gjithçka që ati ja tregon birit, pse? Sepse do. Apo jo? Ati na do të që të na përfshijë neve, Perëndia do të na përfshijë në punën e shpëtimit e njerëzve, jo se ka nevojë për ne, por sepse ai na do neve. Edhe dini çfarë? Kur jemi duke ndarë ungjillin, ne do të shohim punën e Perëndis përmes në bashkëpunim me birin, përmes frymëshërinë do të kemi bashkësi, duke parë se si po vepron Perëndia. Pra nuk është ndarja e ungjillit është një mundësi për ne për të njohur Perëndin se si vepron, si ndryshon njerëzit. Pra duhet ta shohim jo thjesht si një barr, por është një bashkësi, siç tha Jezusi me Atin, vepron dhe bën ashtu siç thot Ati. Edhe fund fare, i sigurt, puna e Perëndis në jetën tuaj dhe përmes jetës tuaj do të jetë frut të përjetshëm. Imagjinoni pak, vëllezër me motra. Ju dhe ne si njerëz duam që të investojmë në gjën më të vlefshme për jetën tonë, apo jo? Ne duam që të ketë një vlerë të përjetshme. E dini çfarë? Vlerë e përjetshme. Investimi më i madh i jetës tonë është pikërisht duke ndarë ungjillin. Sepse në këtë mënyrë ne marrim pjesë në përlëvdimin e Perëndis përmes nesh. Ne marrim pjesë në vlerën edhe madhështinë tonë të përjetshme. Tek Danieli 12:3 thotë kështu: ata që kanë dituri do të shkëlqejnë si shkëlqimi i kupës qiellore, dhe ata që do të kenë quar shumë në drejtësi do të shkëlqejnë si yjet për jetë. Pra, ne ata që kanë quar shumë veta në drejtësi tek Perëndia, do të ndryqojnë si yje përjetësisht. Imaginoni, Perëndia do t'ju përfshi juve, që ju të përlevdoheni në birin e ti, në ditën kur ne do të shfaqemi përpara Krishtit, Krishtit përlevdohet në lavdi, në lartësin më të madhe, sepse ne jemi bashkuar me punën e Atit dhe ka vlerë të përjetëshme. Lëzë motra, ju nkurajoj pra pikat që ne kemi parë së bashku, leti bashkojmë punës e Atit dhe të birit përmes frymës së shenjtë. Në të njëjtën mënyrë si biri punoi me Atin, por Jezusi madje thotë edhe në vepra akoma më të mëdha. Nuk është e mrekullueshme? Në vepra akoma më të mëdha. Në gjëra më të mëdha se çfarë bëri biri në tokë. Le të lutemi së bashku. O Atin dashur, vërtet ne jemi të mrekulluar nga fjala jote. Me gjërat që ajo na sfalos dhe gjërat që ajo na tregon. Unë lutem O Atin dashur që ne do të ecim si biri, do të ndjekim birin tënd, do të ecim në hapat e tij dhe duke bashkuar në punën tënde çfarë ti po bën kudo rreth nesh dhe kudo. Na përdor neve, O Zot. Na jep neve hirin, O Zot, dhe ti nuk na ke dhënë një frym frike, O Zot, por na ke dhënë një frym dashurie. Fryma jote shenjt banon brenda nesh. Edhe O Zot, ne mund të bashkohemi bashkë me ty për të sjellë njerëzit tek Krishti për lavdin e emrit tënd. Në emrin e Cilit ne lutemi. Amen.